Efektivët e policisë së shtetit në Kruj kanë arrestuar një person, ndërkohë që kanë sekuestruar edhe 2 kg lëndë narkotike të llojit marijuan. Njëkohësisht, hetimet e kryer kanë zbuluar edhe një parcel të mbjellë me 180 rrënjë mbim narkotike në fshatin Kroj Madh, e cila i përkiste shtetasit të arrestuar. Pikërisht fshati Kroj Madh i dha edhe emrin operacionit policor. Uniformat blu pas disa ditësh hetimesh konkretizuan operacionin Kroj Madh. Shtetasit Mustafa Kani ju gjetën 2 kg marijuan në banesën e tij në qytetin Krujës. Ati u gjetë edhe një peshore elektronike, gjë që dëshmonte për veprimtarinë e tij në shpërndarjen e lëndës narkotike. Ndërkohë, paralelisht me kontrollin e banesën e tij, uniformat blu ishin drejtuar edhe në një pyll pranë fshatit Kroj Madh, ku u zbulua edhe një parcel me 180 rrënjë mbim narkotike. Pranë parcelës u gjetë një armë automatike që shtetasi i arrestuar e mbante pa leje dhe e përdorte për të ruajtur drogën e mbjellë. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se ndaj shtetasit Mustafa Kani tani rëndojnë akuzat e kultivimit të bimëve narkotike, të prodhimit dhe shitjes së lëndës narkotike dhe të armbajtjes pa leje.